kalojmë tek specat. Më josh i receta nga përbërësit dhe nga aroma që vinin. I ke pjekur paksa, më duket? I kam pjekur paksa. Dhe i ke hapur për t'i mbushur. Specat të kuq të mbushur. Le ta shohim në ekran edhe recetën me përbërësit e saj. Dhe më pas fillojmë me procesin e përgatitjes. Marrim edhe një tas. Specat e kuq të mbushur kam përshtypjen. Kështu do të jetë receta me këtë emër. Speca me gjizë dhe me arra. Pra të mbushura me gjizë dhe arra. 5 speca të kuq, 5 speca jeshile, pra mund t'i keni të dyja ngjyrat e specave, një domate, një thelpi hudhër, spec djegës, 400 gram djath i bardh i butë ose gjizë, djath të grirë kaçkavall, një tuf koper, spec i kuq pluhur, rigon, nenexhik, krip, piper i zi. Speca me gjizë dhe arra, sërish do t'ju ndihmoj me leximin e recetës, por tani do t'ju ndjekim procesin si do të gatuhet. Fillimisht, vendosim pak që të kem edhe unë. Pra, në këtë tepsi. Shtojmë domaten e grirë. Aq më duhet. Vajin. Tu unë kam pjekur specat, prandaj është ky vaj. Dhe dua që të ketë aromën e mirë të specave. Mund të shtoj edhe pak fare. Dhe këtu do lë shumë pak. Shtoj bim. I tregojmë ato aromatike, pra. Domatet. Domaten e kemi thënë, domaten e kemi thënë. Rigonin. Rigonin. Vjozëm. Vjozëma duhet e thatë. E thatë. Kam pak piper. Normalisht dështoj pak krip. Dhe asgjë tjetër. Asgjë tjetër. E lëmë një anë. Pjesa tjetër. Nuk ka nevojë për lukën, sepse këtë lukë më duhet me erëza dhe me salcat. Kemi thënë, na duhet djathi ose gjiza. Unë kam vendosur dhe djath, mbetje që i keni në frigorifer, mbetje, asë jenë nuk themi mbetje. Mbetje është gjuhën e guzhinës mbetje, por janë ato qëfar ju keni të pruar ose keni marë në masat të vogla. Pra, gjiza, disa copa djathi të thërmuara. Nëse keni copat e djathit të thërmuara, shumë mund ta bëni me djathin e thërmuar. Nëse keni vetëm gjizën. Pra nuk është kusht, ti duhet të treja. Unë me që i kam në frigorifer dhe për çfarë ndodh? Djathi krijon atë masën më kompakte të gjizës, sikur e lidh gjizën. E lajmë këtu që mos ta kemi marrë dhe unë këtë tjetrën. Kam djath kaçkavall. Valla, djathin kaçkavall besoj se kam të gjithë. Sepse ku bëj makarona, kjo gjithmonë ato cepat e vogla që tenat e prën, ato janë. Jam shumë e sigur që në shtëpi ato janë. Sepse ndodh. Hudhrën. Ajo, këtu pas kam dhe pak. Që? Këtu tjeta e mbushja e specave. Kemi edhur gjizën, djathin, kaçkavall, po ashtu. Shpar dështoj? Dështoj? Hudhra dhe? Një pjesë domate. Domate mund të apresi në kubik ose me salcën që ju keni kryuar, që mos më merë një domate tjetër, se kanë filluar janë të mira. Lëni pak fare, t'japi atë aromën e domates, atë freskinë. Nuk është freskia, freskia e kemi thënë që është majdanozi, është koperi dhe salca e kosit. Por, e domatet luajnë atë rol të freskisë. Ka rol të rëndësishëm. Nuk shtojmë sheqerë në salca dhe në salca, jo gjithmonë shtojmë sheqerë kur ne kemi domaten. Pak spec djegës pluhur. Tu mund të shtoj të gjitha bimët aromatike, pra vjozmën, piperin e kuq, specin djegës që unë thash, kripën, ti përzijem, vaj ulliri pak, po të doni, mund të shtoni ara. Nuk është domosdoshmërisht. Nuk është domosdoshmërisht. Por, të gjithë kemi bërë halvën dje. Dhe ma domondja që një grusht ara, apo bajame, kanë të pruar. Nuk është domosdoshmërisht të vendosin. Si recet e ka si recet.
Pra, lidhen në shije, lidhen në ushime të shëndetshme. Dhe speci kush, pra mund të keni receta është speci kush, speci jeshil. Unë thjesht kam zgjedhur të kem Ne thonë t'jem pas të mbaja, kam për shtupin që të mbajnë të mbushja. Kërkohet të mbushja. Ne intereson mbushja, shia e Unë i kam pjeku më përpara. Ju shumë i mund t'i mbushni. Ne këtë lutam edhe të papjekura. Edhe të papjekura. Mbushja edhe të papjekura dhe fute në furë. Për, jem bërë shumë të mira. Speci kohe, gjithmonë e bëjmë të Ja, shiko. E, masa duhet jetë shumë e shishme, kam për shtupin. Masa është? Shtuam domaten e kthyer në pure. Vaj u liri sërisht, edhe erzat bimët aromatike që i përkasim pikërisht piper i zi, apo edhe majdanozi i that, ose në nëgjiku. Dhe ja, të e marrë këtu. Për të kryuar këtë shtratin e vendosjes e specave, më pas tek mbushja, qëfar hodhëm këtu në tas. Për mbushjen e specave, që është kjo është pjesa më rëndësishme, kam përshtypjen që jep shije e recetës, gjizë dhe djath të but, ose njëra ose tjetra, ne i përdorëm të dyja. Mund të veproni ose me njërën, ose me tjetërën, ose me të dyja, si që ishtuam të gjitha. Si kurse, pa kudër të grirë, kry si piper të zi, piper të fush. Si kurse të gjitha piper djekës. Piper djekës. Dhe mund të shtoni koper ose majdanoz. Ose të dyja. E anashkat. Ose njërën. A, të mamë të dyja, se të dyja kanë një aromë që lidhen. Pa. Eshtë një dyshe erzash që funksionon. Plot bim aromatike dhe plot piper të kuq. Dhe speci të djekës, e kemi thënë speci të djekës, ajo është i thati, nuk lëshon shumë. Dhe, ja, tek sa bëjmë gati bimët aromatike, le t'i shohim edhe në ekran çfarë përdorëm për përsit e recetës, speca me gjizë dhe ara, speca të kuqe, speca jeshile, një domate, një felpi hudhër, spec djegës, djath i bardh, di but ose gjizë, djath të grirë kaçkavall, një tuf koper, spec i kuq pluhur, rikon, nenexhik, krip, piper i zi. Nuk janë shumë përbërës, janë përbërës që i kemi në shtëpinë tona, dhe që receta del fantastike në shije. Provojeni dhe rezervojani një prej ditëve tuaja të gatimit. Pra bimët aromatik mos haroni, diozma ose nenexhiku si e emërtoni ju, duhet i that. I that. Jo i freskët. Tu pra, e kaloj këtë, që të kemi salca në vënd të duhur. Taf edhe të këmbushja. Mi gati për t'i mbushur. Se do të heqim jufkat në fura. Pra, 10-15 minuta. Po, mbaruan, të ka që kanë kohën. Dhe qëfar bëjmë Niki, shtoj më pak. Do dhe pak fare, edhe shumë pak do. Edhe shumë shumë pak, po. Shumë shumë pak. Edhe shumë. Me gjithë të të tregëm pak, se pam të dyja nga. Këto fryhen. Dhe pak edhe 5 minuta derisa unë të bëhet kjo për tava për në furë, të janë bërë gati. I lëm edhe pak. Përzijem, e tham pra, djozma në një xhiku ose mendra duhet të jetë e thatë. E lëshon aromën më të fuqishme. Kurse bimët aromatike, koperi, ose të dyja bashkë koper me majdanoz, ne na duhan të freskëta. Do t'i mbush të gjitha, që të kem. Në pa u përfunduar receta të ndjelin e të sjelin atë. Po, por, çfarë kemi? Shijes. Duhet dhe ajo. Buka. Buka e thekur. Po, duhet buka e thekur. Prandaj është kjo salca poshtë, që ne ta konsumojmë. Pra, duhet mbushja të jetë e plotë. Duhet jetë e plotë, duhet jetë. Sepse është përcaktuar një spec aq në këtë madhësi me këtë mbushjen e plotë për person. Pra, e kalojmë specin, e kalojmë këtu. Aq minuta sa i lam, është mjaftueshëm për t'i pjekur. Nuk duam që t'i erësojmë, do t'i mbulojmë më pas me sherbet. Dy receta kanë përfunduar. Atëherë, Niki, ku e kishe problemin? Që nuk i rezistoje do të... Specave, aromës, jufkave, pufkave, të gjitha gatimet sot janë. Janë të mrekullueshme. Pra, shqyqyr këtë fura jonë pjek shpejt, dhe na i bën shpejt e shpejt gatimet, e vendosim pak më në qëndë, se po nga bërtasin nga regjia, pak më këtej që të tregohet. Kujdes është nëzet, bënd gjithë. E po ja, kjo është vështirësia jonë regjia, që janë të nëzeta dhe kur i lëmë aty dhe nuk i lëvizim dot. Mirë, me qënë se na kritikuat, na vendosni pak recetën në ekran, se qëfar duhet për përgatitjen e specave, për zonjat cilat nuk na kanë ndjekur gjatë pjesës së parë. Të specat e kuq të bukur, të mbushur me lloj-lloj gjërash të tjera, duhet me gjizë dhe ara,
5 speca të kuqe, 5 speca jeshile, 1 domate, 1 thelpi hudhër, spec djegës, 400 gram djath i bardh, i burr ose gjiz, djath të grirë kaçkavall, 1 tuf koper, spec i kuq pluhur, kemi rigon, nenexhik, krip, piper i zim. Receta më e shpejt për mbushjen, për shijen që kanë, për bukurinë që kanë në tryes, për vitaminën C që ka speci dhe që është më antioksiduesi i kuqi, të zgjidhni pak të mëdha, pak me tul dhe ju bëftë mirë, pak bukë të thekur dhe gati.